sindikata e policisë. Unë mendoj që në rend të parë policia është ajo që duhet të ketë shtesë buxhetin, se është reagues i parë, plus reagues në këtë situatë është vetëm policia. Nëse flasim për luftë hibride, në shtetet tani si reagues i dytë është Euleksi, Kfori, e tek vije ndoshta. Nëse është nevoja edhe për FSK-n. Do thotë, te çështja, unë kisha thonë, te çështja e policisë duhet jemi më dëshlir në aspektin e buxhetit edhe në pajisje. To që a tha ma herët, mendoj që presidentja normal, që adha jo, gjithë na kemë dëshirë që të kemë ushtrinë. Ase dhe komandantë të supreme dhe i takon dhe shtatë ketë një kërkesë. Dhe kreshë që ato deshë, thonë. Aso i takon me, edhe në vërtet, këtë kemë dëshirë mu pajisë ushtria në këtë rast. Por policia është ajo që është ma ofrë zjarit, ajo që reagon e para, ajo që është edhe tash në vazhdimësi, është në situatë në kujdes, më thëmë, që duhet jetë me ditje 24 orë. Se, si që dini, është shumë ngarkuar. Policia dhe ka nevoj edhe për pajisje shtes, edhe për mjetet ndryshme, për pajisje, për, që thëmë, edhe këto njësi shtes, nëse ne i kryojmë, edhe duhet i kryojmë, atëhere mendoj që do të bindet i tërë opinioni që ka qenë më dëvërtet një shqetsimi jam i jo tashur, në këto këmë thonë shumë herë në media, se kjo është e pa drejtë që përindohet policistë Kosovës, pa flotën e flëtëruse, pa njësi dukurat blindura, pa polici rezervë, pa njësi kërkim shpëtim urban, që jënë, është e vetme, dhe më thonë fullt, pa këta kratë, që asë një polici në botë nuk funksionon pa këto, se për një arsye mundet ura ose diçka me ndodhë në rrugë edhe me metë blokum. Vetë mja fuqin nga ajri është për ti ndihmuë, për ti shpëtuë, si që dini nga ka ndodhë, kanë metë policia pa ushqim, pa blokum shumë herë. Në veri të rëndë. Unë shpresoj dhe uroj që me qënë se edhe është ngritë, fatbarsisht, thëmë, edhe i përgëzoj që kanë ngritë këtë bugjetin për këto dy sigurinë për gjësi, edhe uroj që në rishqim të ngritet edhe i herë aqë dhe të pajismi me qëto pajisje që si që të ceku për sëritur. Me këtë bugjet të rritur, si ndoshta destinim kryesori i rritjes bugjetit të qeverisë në policie ushtri, me ndonje që do të i kalohen problemet që janë raportu edhe gjatë këti vitje, por edhe viteve më parë, të azëm të problemeve me ushqimi në ushtri, problemeve me veshmbathje, me qizme të reja. Ka pas raportimet të ndryshme, janë publiku edhe fotografit qizmeve të shkyra, ndërko që ka pas, ndoshta, një reagim nga institucionet që këtos janë vërteta, janë gjitha në regull e të tjera. Oshtë, janë, s'ka qeni mjaftushëm bugjeti, oshtë e vërtet në këto ngarkesat që kemi me këtë plotësimin veri që e bom, se oshtë një numri madhë që